Braçe publikon pamje deshpërthen keq ndaj protestuesve. Zvendës kryeministri Rion Braçe ka reaguar lidhur me protestën e organizuar në kryeqytet si reagim për vrasjen e të riut Klodian Rasha nga një efektiv. Duke publikuar një video të protestuesve, Braçe tregon se protestuesit janë të vegjël në numër, por të mjaftueshëm për të kryer dëme. Ndërsa numëron objektet e dëmtuara nga protesta e këtyre ditve, Braçe shprehet se protestuesit janë gjithashtu për hapës të Covid, ndërsa e mbyll postimin e tij me fjalët: "Këta janë, ka që din të bëjnë, kështu e ka nisur herët, të tillë do të jenë derisa të shuhen." Postimi i plot: "Ja kaq, por fuqie mjaftueshme për të thyer semaforët, shkateruar tabelat, bërë copash stacionet e autobusave, djegur koshat e plerave, përdorur kriminalisht fëmijët, të përhapur infeksionin dhe më gjerë dhe masivisht në Tiranë, një qytet që ka çdo ditë mbi 350 infektuar të rinj, 4-5-6 vdekur nga infeksionit çdo ditë. Këta janë, ka që din të bëjnë, kështu e ka nisur herët, të tillë do të jenë derisa të shuhen."